Po të perifrazojmë një titull të një romani shumë të njohur për paktën për gjithë brezin tonë dhe më sipër. Ky është takimi vetmisë madhe, takimi vetmisë madhe për dy gjëra kryesore. E para se dorëheqja e Zaevit dhe qasja si shumicë e të djathtës nacionaliste të VMR-s në Maqedoni, i ka hapur probleme Open Balkan. Pra, problemi nuk është vetëm do jetë Zaevi si kryeministër në Beograd për krah Ramës dhe Vučićit, por a do e ndjeki Maqedonia pas zgjedhjeve të kësaj diele aventurën e Ramës dhe Vučićit me Open Balkan. Kjo është gjë e parë. Gjë e dytë është që ky është takimi i parë i cili mbahet pasi Bashkimi Evropian, i cili deri tani ka përdorur një gjuhë të drunjtë, javët e fundit, edhe përmes kancelares Merkes, po edhe mbas president, pas deklarate e presidentes Bashkimit Evropian, është shprehur përthuajse hapur kundër Ballkanit hapur.